Klubi Angles Manchester City është i gatshëm të bëjë shmendurinë radhës në tregun e kësaj vere. Si pas medjave angleze, ky klub është i gatshëm të paguajë klauzolën e yllit të Barcelonës, Lionel Messit, në vlerë prej 300 milion euro. Menaxheri i klubit, Pep Guardiola, prej kohësh tenton ta bindë tyllin argentinas të transferohet në këtë klub angles, por deri tani tentimet e tij nuk ishin të suksesshme. Megjithatë, klubi anglez sërish është vënë në ndjekje të Messit, i cili akoma nuk ka firmosur kontratën e re me Blaugranat, edhe pse ditë më parë thuajse është arritur akordi mes Barcelonës dhe argentinasit për vazhdimin e kontratës së re.